Do të shkojmë me komunikimet tona të drejtë për drejta në Kanada, pikërisht në Toronto, ku do të bisedojmë me mjeku neurokirurg Erion Musabelliu, i cili është edhe kërkues shkencor pranë Universitetit të Torontos. Ju përshëndes, doktor Musabelliu. Arlin, mirëmbrëma, mirë se ju gjeta, përshëndetje edhe teleshikuesve tuaj. Si më dëgjoni? Ju dëgjoj qartë, faleminderit që jeni me ne. Doktor, si po e përballon Kanadaja këtë pandemi? Çfarë situate ka atje në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Më letë shtoj përndigja statistikat dhe materialin informuas para se të bashkohesha në intervistë me ju. Të falenderoj e bën edhe punën time më të lehtë. Ne aktualisht në Kanada regjistrojmë sot rreth 40.000 të prekur, ne kemi humbje jete nga këta në shifrat 2.000 pacientëve. Është vërtetur nga studimi statistikor që pjesë më e madhe e tyre ishin pacientë që kishin edhe smundje të tjera shoqëruese. Kanada si shtet, ashtu si dhe shumë shtetet tjera vepruan shpejt, u përpoqën që të izolonin komunikimet me vendet ku kishte prekshmëri të lartë, morën masa që komunikimin ndërmjet institucioneve epidemiologjike dhe niveleve të ndryshme të pushtetit lokal të ishte i drejtpërdrejtë. Qeveria federale garantoi ndihma dhe siguroi furnizimet për ato që ishin qendrat më të prekura, që janë shtëpitë e pensionistëve, nëse do ta përkthenim në shqip, shtëpitë të moshuarve. Ty ishte një nga problematikat e para, që ndikoi që ndryshimet pas disa evenimenteve ku pati dhe humbje jete në një shtëpi të moshuar ishte në qytetin e Vancouver, që është në anën perëndimore të shtetit kanadez, ndryshuan komplet politikat në mënyrën se si u veprua më tej me të gjitha shtëpitë të moshuarve dhe qendrat sociale ku kishte pacient që qëndronin nga si pasojë smundjeve kronike dhe kërkonin kujdes të vazhdueshëm. U ndërprer komunikimi nga jashtë me këto qendra, u vendos zgjidhjen nëpërmjet komunikimit me video, audio me të afërmit. Në këtë mënyrë vretëm që kështu pengoi zinxhiri. Nga ana tjetër, ky nuk është fakt shkencor, në fakt nuk është fakt mjekësor dhe epidemiologjik, por vrej që qeveria federale ndikoi në masa ekstremisht të dobishme, duke kontribuar me ato që quhen stimuluse financiare në çdo nivel të jetës në Kanada, për ato që ishin bizneset jetësore, të cilat vazhdojnë, janë të hapura, dhe në të njëjtën kohë për të gjithë ata që u detyruan që të izoloheshin duke zbatuar rregullat e izolimit social, edhe ata patën kontribut dhe ndihmën financiare të qeverisë federale. Më lejoni të përmend, po ndjek rregullisht lajmet dhe vrej që komunitetet shqiptare kanë arritur dhe kanë pasur mundësi të komunikojnë me vendin mom. Nga komunitetet shqiptare nëpër botë mendoj dhe e gjykoj që është fatmirësi që jemi në një shtet. Komuniteti shqiptar në Kanada ndodhet sot, besoj, në një nga shtetet që po tregon përgjegjësinë më të lartë, po angazhohet së tepërmi në luftën kundër këtij virusi dhe ka bërë të mundur që në shkallën më të mirë të mundshme të konsiderojë jetën e çdo qytetari brenda territorit kanadez dhe po krijon mundësi dhe ka qenë e vazhdueshme kjo që të komunikojë me ata që kanë ngelur jashtë shtetit kanadez. Doktor Musabelliu, flitet gjithnjë më shumë, flitet shpesh për mutacionet që ka psuar ky virus, pra COVID-19, duke u shfaqur në disa vende më agresiv, në disa të tjera më pak. Duket si një fakt apo një informacion që të frikson pamje të parë, po çfarë duhet të dimë? Nëse regjia mund ta ndihmojë me disa nga imazhet që ju kërkova ndihmë për t'i paraqitur, shpresoj do ishte thjesht një foto shpjegon shumë fjalë. Po të jetë mundur, do të përdor ato imazhe që ju kam përcjell. Në të kundërt, do vazhdojmë komunikimin verbal. Kemi fotot në ekran. Fantastike. Nëse jam i mundur edhe do përdor imazhin e parë për gjithë lexuesit që të tregojnë interes që të lexojnë materialin e bashkëngjitur dhe në çdo imazh është burimi i informacionit nga kur është marrë artikulli shkencor. Fotoja që shënohet me gërmën A, kam identifikuar ato pjesë të rëndësishme që mund të përgjigjen pyetjes tuaj. Numri 2 tregon cipën e jashtme të virusit, ndërsa numri 3 tregon pjesën e brendshme të virusit. Arsyeja që u fokusova këto dy detaje është detaj i rëndësishëm shkencor. Pjesa që shënohet nga numri 3 është zinxhiri RNA i virusit. Fatkeqësisht çdo lloj virusi që ka zinxhir RNA ka mutacione të shtuara.
Kjo nuk është vetëm me këtij virusi. Ndërsa ajo që lidhet me njerëzit është shigjeta që tregon numrin 1, neve kemi të përbashkët kudo ku jemi në territorin gjeografik të planetit Tokë, që ajo që quhet receptori nëpërmjet cilit ky virus bën të mundur që të futet në organizmin e njeriut fillimisht nëpërmjet traktit respirator, pastaj përdor rrugë tjera komunikimi dhe shpërndahet në organizm, quhet një receptor që ka emrin atje. Ka ndryshime minimale dhe këto janë vërejtur nga studimet jo vetëm të kohëve të fundit, por të kryera edhe më herët që atje në vende të ndryshme gjeografike. Pra, territori gjeografik i Azisë ka ndryshime minimale në të receptor, ndërsa territori gjeografik i Amerikës ka ndryshime në të receptor. Megjithatë, emruesi përbashkët mbetet i njëjtë, ky receptor është e vetmja mënyrë se si virusi komunikon për të futur në organizëm. Ndryshimet dhe arsyet që ka mutacione lidhen me zinxhirin e RNA-s të virusit. Sa herë që virusi replikohet, ka mundësinë që të bëjë gabime, çdo gabim sjell një sjellje të re ke virusi. Kjo shpjegohet me atë që ju e përmendni agresiviteti, kur forcat imunitare të organizmit nuk janë të përgatitura dhe nuk e kanë identifikuar më herët një virus i cili është mutant dhe ka ndryshuar. Shenjat klinike janë më të rënda, presupozohet kjo është një nga rrugët klinike. Ndryshimet ndërmjet njerëzve janë modeste, ajo që është ndryshimi në receptorin me cilin virusi komunikon dhe futet në organizëm, por vetë virusi, pas çdo replikimi, merr një pjesë nga qeliza e njeriut ku është shumuar dhe në cipën e jashtme ka gjithmonë një cipë mbështjellëse 3. Kjo e bën virusin që të paraqesi gjithmonë një sulm të ri, përgjithsisht gjithmonë sulm të ri në organizmin e njeriut. Nga sa po shpjegoni ju, doktor, mund ta quajmë tërësisht inteligjent apo jo, sepse paska, siç po kuptoj nga shpjegimi juaj, një aftësi për të përshtatur ndaj luftës që imuniteti jon i bën atij apo jo. Arlin, të falenderoj që bëre këtë koment. Është e kollajt biseda mes nesh nëse kuptohemi. Është e vërtet, virusi, më le të jap një detaj shkencor, ka rreth 26.000 baza të vendosura në një zinxhir në formë spirale. Tregon numri 3 me shigjet në pamjen që keni ju për publikun. 26.000 baza nuk është në një zinxhir shumë i madh, dhe një individi njeriu ka 3 bilion, e kuptohet diferenca kaq e madhe, por me pak baza ky virus është i mundur që të tregoj inteligjencë ekstreme. Është e vërtet, virusi po tregon inteligjencë ekstreme. Realisht, në ambientin dhe atë që quhet rezervuari i jetës përditshme e këtij virusi, që është në disa shpende, në disa kafsh, ku ky virus bashkëton në kushte krejt normale me baktere dhe me parazitë të organizmit në cilin jeton, ky ka një harmoni dhe nuk tregon shenja agresiviteti ndërmjet mikroorganizmave, ka bashkëtesë. E kundërta ndodh me njeriu, i cili nuk ka qenë në mënyrë të vazhdueshme i ekspozuar. Mikroorganizmat që ndodhen krejt normalisht në florën e njeriut nuk e pranojnë bashkëtesën me këtë virus. Kjo është arsyeja dhe pasojat që neve jemi sot në këtë gjendje, që është konflikti i forcave imunitare të organizmit ton për të mbrojtur kundrejt infeksionit virus. SARS-CoV-2, siç është thënë, është pjesë e familjeve të koronavirusit, sepse ato përbën një familje, apo jo? Njerëzimi, ndërkohë, dua të dalë këtu, doktor Musabelliu, që njerëzimi është përballur me të edhe më parë. Nuk i ndihmon kjo kërkimet shkencore në gjetjen e një kure? Arlind, është saktë. Njerëzimi është përballur më herët me viruset të kësaj familje, përfshi edhe këtë virus që në këtë periudhë ka prekur, po shkojmë rreth në shifra ekstreme. Vetëm në Amerikë kemi rreth gati 1 milion prekur. Është vërtet virusi 2.600.000 në rang global. Në rang global, për të cilave 1 milion ka vetëm Amerika fatkeqësisht. Është vërtet virusi ka qenë prezent. Studimet e mëhershme pranë, kjo lidhet me atë infekcion të vitit 2003, kur një virus nga njëta familje infektoi dhe u shpërnda krejt papritur dhe në mënyrë shumë shpejt si pasojë e shkallës lartë të infektueshmërisë dhe replikimit, shumimit që pat virusi, por dua të theksoj. Në atë periudhë studimet shkencore u ndërprerën për faktin e thjeshtë që virusi u largua, nëse do qonim me një term shqip, ngordhi. Nuk arriti që të mbijetonte për shumë arsye, u ndërprer mënyra e komunikimit nga njeriu tek njeriu, sepse kjo ishte mënyra se si mund të infektoheshin. Kompanitë farmaceutike dhe ato që drejtojnë sot, organizatat që drejtojnë sot institutet epidemiologjike që drejtojnë masat e vaksinimeve, vendosin që nuk do ishte arsyeshme nga ana financiare që të investohej. Por studimet e kryera në atë kohë duhet i ritheksuar, po shërbejnë edhe kanë ngritur baza jashtëzakonisht të dobishme për të ndërtuar një
vaksinë kundrejt një virusi që i përket njëjtës familje. Megjithëse thash një numër më përpara, ishte numër 26.000 që janë bazat që ka ky zinxhir RNA-je, pak a shumë ngjashmëria ndërmjet këtij virusi me viruset e familjes ku bën pjesë është me ndryshime shumë të vogla në këto baza, do të thotë që kjo mund na ndihmojë dhe po jep rezultate jashtëzakonisht mira. Në shumë vende ku po kryen testime, aktualisht janë ndarë në 2 kategori testime dhe në secilin prej vendeve ku kryen testime, rezultatet janë jashtëzakonisht mira. Shpresoj se do të duke qenë se i përmendet doktor, nga Anglia dhe nga Gjermania ka raportime se kanë nisur testimet klinike, po sa afër gjetjes së një vaksine jemi? Do isha treguar i kujdesshëm me dhënë një intervali kohor lidhe me vaksinën, por mund të flas me siguri për ato informacione që kemi për hapat që kemi arritur në studimin e vaksinave. Në qendra të ndryshme në shtetin kanadez, Universitetit ku unë jam dhe 2 universitete të tjera, duket që hapat kanë ecur në shpejtësi të marrëmendse, nuk kemi parë hapa të tilla. Gjermania testoi në kafsh, ju kërkoj ndjes, duke përdorur testimet e mëhershme nga studimet e atyre që quhen antitrupave të individëve të prekur dhe duke bërë paralelizmin e gjetjeve ndërmjet njeriut dhe kafshës vreti që rezultatet ishin premtuese. Javën e kaluar nga komunikimet e fundit që patëm të paktën mes nesh ishte që Anglia po priste atë që quhet organi rregullator për të dhënë dritën jeshile testimeve që të kalonin në një masë më të gjerë. Shpresoj dhe uroj që rezultatet e tyre të jenë domethënëse. Rezultatet e kryera në laborator në Angli ishin të jashtëzakonshme. Do kisha dashur që të isha i rezervuar, por realisht nëse ato rezultate do të vrejshin edhe në popullatën e gjerë, fillimisht tek ata që janë quhen vullnetarët dhe pastaj edhe në popullat, jam bindur që në atë harë kohor që pak a shumë pjesë më madhe shkencëtarëve po planifikojnë rreth 1 viti, ne do kemi të vaksinën të mesnesh. Tek ne, por edhe në shumë vende tjera kanë nisur lehtësimi i masave izoluese dhe në një farë mënyre na duhet të mësohemi që të bashkëjetojmë me koronavirusin. Të paktën nga autoritetet ato të shëndetësisë, kjo po jepet si këshill. Po sa i mund bëhet një person pas prekjes nga koronavirusi, doktor? Arlin, nëse më ndihmoni edhe një herë me imazhin e parë, do t'ju falenderoj jashtë. Po kolegët në regji ju dëgjojnë, besoj për pak e kemi në ekran. Ajo që na shqetëson lidhe me këtë virus është për i theksojmë mutacionet. Mutacionet kufizojnë imunitetin e gjerë dhe kufizojnë mundësinë që individi të ketë mbrojtje ndaj çdo forme që ky virus ndryshohet. Dua të them këtë. Shigjeta numër 2 tregon disa tentakula që ka virusi në pjesën e tij të jashtme. Këto ndryshojnë në mënyrë të vazhdueshme sa herë që virusi ka një mutacion. Nëse ky virus që pati mutacion ka ndryshuar atë që identifikon shigjeta me numrin 2, neve kur infektohemi me këtë virus krijohet një barrierë mbrojtëse nga vetë forcat imunitare të individit të infektuar. Kjo është e përkohshme, por shërben. Problemi qëndron që shërben vetëm për atë virus që e infektoi. Pra brenda familjes së koronavirusit 19, shërben për një grup dhe një kategori shumë të vogël, ato që do kenë të njëjtën formë në cipën e tyre të jashtëm të këtyre tentakulave. Nëse ne ruajmë masat e izolimit, distancimit social ju kërkojnë ndjes. Ne po lvizim nga izolimi në distancim social, çka po kryhet në pjesë më të madhe të Evropës, sipas atyre lajmeve që marrim, kjo po do të ndodhë gradualisht edhe në Kanada dhe në Amerikë. Nëse ne do të jemi të mundur të respektojmë masat e higjienës, ato çka ju i afishuat para se të fillonte emisioni juaj, me përpikmëri, edhe do të ruajmë atë që quhet distancimi social në komunikimet me njëri tjetrin, ne mund të krijojmë mundësinë që imuniteti i organizmit të forcohet, të pengojmë shumëfishimin dhe krijimin e mutacioneve më tej të këtij virusi. Në këtë mënyrë, organizmi i njeriu dhe njeriu në pozicione të ndryshme gjeografike, kudo ku është në botë, arsyeja që po i theksoj faktin pozicione gjeografike duhet të bëjë me dije që nëse një individ, sipas studimeve statistikore, kalon të paktën 7 vjet të jetës tij në një pozicion gjeografik, ka disa ndryshime në ato që quhen forcat imunitare. Një krahasim i thjeshtë, një individ ka një tjetër forcë imunitare nëse banon në Zvicër për 7 vjet me një individ që ka banuar për 7 vjet në Pekin. Ndryshimet janë minimale, por këto ndryshime janë domethënëse kur vjen puna tek forcat imunitare.
Neve mendojmë që distancimi social, respektimi me përpikmëri këtyre masave do krijojë mundësinë që neve të kufizojmë numrin e mutacioneve të virusit, të ruajmë forcat imunitarëve të individëve, veçanërisht atyre që kanë edhe patologji tjera shoqëruese, të mbrojmë këto individë në të njëjtën kohë krijojmë mundësi që shkenca, bashkëpunim me teknologjinë të krijojë atë mbrosin e përbashkët që do na mbrojë kundrejt çdo forme të këtij virusi në këtë familje që ka emrin vaksinë. Vaksina duhet ju theksoj që po bëjmë përpjekje që të mos bazohet vetëm në ndryshimet e mutacioneve të virusit. Në këtë moment neve do ishim të humbur nëse do varnim shpresat që vaksina të mbronte kundrejt mutacioneve. Po e bazojmë ndërtimin e vaksinës të paktën kudo në pjesë më të madhe të laboratoreve, do të theksoja mbi atë që është receptori që gjendet tek njeriu. Ky është pothuajse i pandryshueshëm, ndryshime modeste që nuk do ta pengonin kurse si studimin edhe përpunimin dhe përgatitjen e vaksinës. Në këtë mënyrë ne do të pengonim atë që ishte e vetmja rrugë e virusit për të futur në organizmin e njerëzit. Ky është çelësi i suksesit i vaksinës. Doktor Musabelliu, unë ju falenderoj shumë, keni dhënë informacione besoj shumë të vyera edhe për shikuesit tanë. Erion, falenderoj pa masë, bëtë edhe ju bisedën shumë thjesht. Uroj vendi më dali sa më shpejt nga kjo situatë, shpresoj çdo ditë lajme të mira dhe me shëndet mirë për secilin nga ne dhe ju ku do ndodheni. Falenderoj dhe një. Falenderoj.